katolike konvertohet në islam. Mjafton kjo bindje dhe besim për një besimtar të rilindur që Allahu është krijuesi i vetëm dhe se Muhamedi është i dërguari i tij për të konvertuar në islam. Një deklaraci kjo para hoxhës që merret si dëshmi, mjafton për Fationa Lekën që nga ky moment prej një katolikeje të bëhet muslimane. Dëshmoj dhe deklaroj. Dëshmoj dhe deklaroj. Se nuk ka zot tjetër. Se nuk ka zot tjetër. Përveç Allahut të madhruar. Përveç Allahut të madhruar. Dhe se Muhamedi. Dhe se Muhamedi. Është rob. Është rob. Dhe i dërguar i ti. Dhe i dërguar i ti. Kjo është pra deklarata me cilën ti e deklaron besimin islam. Besimtarët e reja si Fationa në këtë rast konvertohen për shumë arsye personale dhe shpirtërore. Disa pse ndjejnë thirrje të veçantë nga Zoti për të bërë një gjë të tillë, disa prej tyre edhe për arsye personale të identitetit. Imami i xhamisë së madhe në Prishtinë, Bahri Seidiu, thos se një ndër kushtet e tjera për të konvertuar është bindja pa imponim. Kemi një definicion, një ajet të Kur'anit që na tregon këtë çështjen e besimit, që nuk është vetëm çështje njerëzore, ajo është çështje zemrës dhe Zoti e udhëzon kënd të doj. Dhe këto e kemi po argumente edhe tek njerëzit që nuk kanë pas kontakte për shembull me musliman, por e kanë pranuar islamin, kanë pas kontakte vetëm me Kur'anin famlar, leximi aty në argumenteve shkencore, morale dhe dispozitave të ndryshme që Kur'ani na i obligon në jetën e përditshme, i bën njerëzit më kurrështar, studiojnë edhe më thellë dhe binden që me të vërtet Kur'ani është libër i Zotit madhruar, por gjithashtu edhe Islami si një fe e vërtet që flen në zemrat e tyre. Neve na bën krenar, sepse edhe ne i takojmë ati besimi, por nuk është diçka e çuditshme te na, as në Kosovë, po as në vende tjera, sepse dihet që feja islame dhe besimtarët musliman rritën dita ditës. Po kushti është bindja pa imponim, pa dhunë, pa imponime të jashtme, dhe që ajo ose ai e ndjen që islami është fe që i përket atij dhe dëshmon atë dëshmin që nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, dhe fillon t'i shpjegojnë edhe dispozita tjera të islamit që si besimtar musliman duhet t'i praktikoj në jetë. Shpjegime teologjike fetare po ashtu shpesh jepen si arsye për konvertim në islam, por 23 vjeçaria thot se ishin pikërisht arsyet shpirtërore personale që e mori këtë vendim. Unë kam studiuar e kam shikuar shumë dhe gjithë herë që shikosha apo studosha fejnë islame, më ngjallte një kurishtja akoma më të madhe. Derisa në momentin që unë shpirtërisht e ndjeva që jam gati për me mbajt këtë përgjegjësi. Pastaj kur ndjeva që unë jam gati dhe dua ta pranoj, kërkova informata se qysh mundem me bë, dhe pastaj më drejtuan për këtu të xhamia madhe dhe takova hoxhën edhe siç e sheni që kryjmë adetet. Se të kisha lindë për zdyti, dhe me dhënë jam krejt më e qetë, shpirtërish jam më e plëcume. Është gjë e mirë kur ndihesh e plëcume shpirtërish. Dhe akoma nuk pëndohem për asë një sekundë, veç jam më e lumtur që jam këtëre. Madje ky vendim nuk i erdhi i papritur, pasi ajo përderisa praktikonte fenë katolike, ishte agjëruese e Ramazanit. Fillimisht kam fillu në Itali,
dy shoqet e mia që unë jetosha me ta të ishin fest islambe, dhe duke nejtër me të e kuptova rëndësin e agjerimit, si përshëndet, ashtu dhe shpirtërish, dhe pastaj në Kosovë e mora vendimin që ta ndjek më të rregullt se ajo në Itali. Për kraj e pati edhe familjen, ani pse ata nuk kanë vendosur të konvertojnë fejnë e tyre. Normalisht jam diskutuar me prindit. Prindit e mi e din që unë tash 2 vite po agjeroj, kështu që nuk është se ka pas asnjë problem. Thjesht e kam pas në mbështetjen e tyre, më kanë thënë ashtu siç ti ndihesh më mirë, neve na kemi mbrapa. Ndryshe, dashuria për fen islame ka filluar që 3 vite për 23 vjeçaren nga Tirana, e cila jeton dhe punon në Prishtinë.